Welcome. Mirë se vini. I regard you all as my friends. Ju quaj të gjithë dhe miq. Why am I doing this presentation? Se jam duke bërë unë këtë prezantim? Well, I feel compelled to take up this issue concerning war crimes because, in my opinion, it is done next to nothing in order to initiate a process for normalization of relations between Albanian, Serbs and Roma. Sepse unë ndjehem I shtyrë që ta bëj, që ta hap këtë çështje lidhur me luftën, sepse ndjej në zemrën time që nuk është bërë asgjë lidhur me një rimëkëmbje të marrëdhënieve mes shqiptarëve, serbëve dhe Roma. By normalizing, I mean agree on what took place during the war. Dhe me këtë fjalë normalizim të marrëdhënieve, dua të them që këtë e quaj si diçka që duhet të vendoset se çka vërtet ka ndodhur gjatë luftës. Clearing all together with the Serbs what happened could pave the way for a new beginning. Në fakt që qartësohet saktë se çka ka ndodhur me serbëve dhe shqiptarëve, kjo mund ta hapë rrugën për një fillim të ri. Today's younger generation in both countries has a unique chance to form the future for themselves, for their children and their grandchildren. Gjeneratat e reja sot e kanë një mundësi të jashtëzakonshme që ta krijojnë një rrugë të re për fëmijët e tyre edhe për fëmijët e fëmijëve të tyre. Such a chance does not come often. Edhe një mundësi e tillë nuk vjen shumë shpesh. By informing you, people have, and the younger generation, especially about my webpage. Here you can find my whole story. It's 10 years work. Duke ju informuar ju dhe gjithë trinjve lidhur me webfaqen time në cilën mund të gjeni gjithë punën time 8 vjeçare. Here you can load down on your computer both books and the film. Edhe këtu në këtë faqe ju mund t'i downloadoni apo t'i shkarkoni të dyja të thotë edhe filmin edhe gjithashtu librat. In 3 languages. Në 3 gjuhë. Albanian, Serbian and English. Gjuhën shqipe, serbe dhe angleze. Then I think the younger generation can start ask questions about this chapter of their contemporary history and ask why it's not things dealt with properly. Gjeneratat e reja mund të pyesin vetëm pas një kohe lidhur me këtë pjesë të historisë tyre. Dhe mund ta pyesin vetëm se pse këto gjëra nuk janë qartësuar siç duhet. I have divided this lecture in 2 parts. E komendoj këtë ligjerim në 2 pjesë. One part concerning the findings, Një pjesë është lidhur me të gjeturat, and one part concerning my experiences and my view on what I have seen during 15 years in Kosovo. dhe pjesa e dytë janë observimet e mia personale dhe eksperjenca ime për këto 15 vitet e fundit në Kosovë. And maybe there are people who doesn't want to like this come out. Edhe ndoshta ka njerëz që nuk do t'ju pëlqejnë këto observime të mia. Balkan, I think, need to engage in a process bound for establishing a common truth. Ballkani, mendoj unë, duhet futet në një proces që të vendoset një e vërtetë e përbashkët. And that's a common truth concerning
war crimes committed in Kosovo. Dhe kjo e vërtet e përbashkët duhet përfshi krimet që kanë ndodhur në Kosovë. And from there, they can go forwards Dhe nga aty mund vazhdojnë pastaj më tej. and seek reconciliation and forgiveness, Dhe që të kërkojnë pastaj pajtim dhe falje. or heal the wounds, as Apo që të shërohen plagët. Secretary General Kofi Annan, he stated that heal the wounds Si back ka thënë Kofi Annani, që Back- duhet in 99. shëroni plagët. Ta e ka thënë këtë në vitet 1999. When Annik took over in Kosovo, Atëherë kur Uniku mori pushtetin në Kosovë. the younger generation, in my opinion, needs a better prospect for the future than was given you. You are the fathers. Mendoj që gjeneratës së tre duhet t'i japet një prospekt më i mirë për të ardhmen, më i mirë se sa që është dhënë gjeneratave të etërve të tyre. You and your fathers Ju dhe juve të baballakëve tuaj, have built your history ju e keni ndërtuar vetë historinë tuaj on fragmentary pieces. në disa fragmenta apo pjesë fragmentare. And that means, in my opinion, a history that is not accepted of all people in the region. Dhe kjo në mendim, sipas mendimit tim, është një pjesë e historisë që nuk pranohet nga gjithë kombet e tjera në rajon. And when you have a situation like that, Dhe kur e keni një situatë të tillë, it will be a cause for hostilities, always. gjithmonë kjo do të jetë një burim për armiqësi. Gjithmonë. We can have the next picture. As Lirak told in the beginning, there was an organization called Norwegian Churches. Si që thati Liraku në fillim, ishte një organizat që quhej Ndihma e Kishës Norvegjeze. They engaged me to do the job here in Kosovo concerning cleaning up wells. Ata më angazhuan mua që të bëj këtë punën për pastrimin e puseve. The job was to take up the bodies, identify the bodies, and have them buried, and then clean the wells so they can use the well over again. Pra kjo punë përfshinte nxjerrjen e kufomave, identifikimin e kufomave, varrosjen e kufomave dhe pastaj pastrimin e puseve në mënyrë që njerëzit në fshatra dhe vendet të përdornin ato. In June 99, there came massive amount of messages into UNHCR. Vitin 1999 erdhe një tur e madhe e informatave që vendoseshin në UNHCR. About bodies in wells all over Kosovo. Dhe këto ishin informata lidhura me gjithë këto puse, njerëzit do të plot kufoma në gjithë andej Kosovës. And at that time there were missing thousands of people in Kosovo. Dhe në atë kohë kishte me mira njerëz të humbur në Kosovë. So it became a sort of first priority Kështu që kjo u bë si një prioritet to find out who were in the wells. që të kuptohet se kush ishin ata njerëz që ishin futur brenda në puse. So ITCY, this International Crime Tribunal, and UNHCR, Dhe UNHCR-ja së bashku me tribunalet gjykatën në Hag, they issued a statement ata e lëshuan do të thotë një thirrje that no local people could get in contact with bodies found in mass graves. që asnjë prej njerëzve lokal apo vendas të mos përfshihen në këtë punën e gjurnimit këtyre trupave në puse. Those cases should only be handled by internationals. Dhe se këtu situata dhe këtu raste duhet me to të merren vetëm ndërkombëtarët. And
that was special forensic teams that was put on that job. Dhe ishte grupi i special dhe forensik I cili u vendos që ta përkrynte këtë detyrë. This was because of the experience the international community had from 3 former conflicts before Kosovo. Dhe kjo ishte arsyeja vetëm për këtë ishte sepse ekzistonte një eksperiencë profesionale të këtyre grupeve, sepse kjo eksperiencë vete prej 3 luftave të kaluara që kishin ndodhur. So by hiring in international to do the job with the dead bodies in matched ways and wells, they could be more or less 100% sure that they got the right report. Që duke I përfshirë këto grupe forensike, ata ishin sigur që rezultati I gjithë këtyre zhvillimeve do të ishte më I saktë. And then neither Serbs or Albanians could accuse one each other for doing wrong things. Dhe pastaj në këtë mënyrë as serbët nuk do akuzonin shqiptarët apo shqiptarët serbët për gjëra të ndryshme. At my presentation in 2006, Në prezantimin tim vitin 2006, Dr. Professor Hakif Bayrami, my good friend, he is here today. Dr. Professor Hakif Bayrami, cili është miku I dashur, ai është këtu sot. He is a historian and you probably know him. Ai është historian dhe ju sigurisht e njihni atë. He gave me a book after my presentation. Pasi që unë e bëra prezantimin, ai ma dha një libër. It's a book written by Leo Freundlich. Dhe është një libër që është shkruar nga Leo Freundlich. He was Austrian Jew. He was a writer and journalist. Ai ishte një hebrej gazetar që jetonte në Austri. And I didn't know about him. And he wrote about the atrocity that took place in 1912 and 13. Dhe ai shkroi dhe thot për këto vrasje që kishin ndodhur në vitin 1912 dhe 13. Not many people did any writings about the atrocity back then. Jo shumë njerëz kanë shkruar për këto vrasje që kanë ndodhur në atë kohë. I can only recall one person who did that. That was an English lady called Edith Durham. Unë mund ta përmend vetëm një grua që ka She shkruar wrote about the atrocities. Dhe është një grua angleze, Edith Durham, e cila ka shkruar për këto vrasje asaj kohe. The day after, I got a new copy of the same book, and then in English. The first one was in German, and I didn't control German as good. Të nesërmën, unë e mora një kopje tjetër të këtij libri, që ishte në gjuhën angleze, sepse kopja e parë ishte në gjuhën gjermane. So I got the English copy from Sali Macedonci. Dhe pastaj nga Sali Macedonci, unë e mora kopjen angleze. And he wrote a letter in the book to me. Dhe ai gjithashtu ma shkroi mua një letër në libër për mua. And he asked me to do another book. Edhe ai këtu më kërkoi që unë ta shkruaj një libër të ri. But he didn't mention what subject. Nuk ma tha temën se çfarë teme të shkruaja. And I had some good friends there. Dhe unë kisha disa miq të mirë këtu. Vedran Pakartica and Margita Pakartica. Margita Pakartica. They also urged me do another book. Dhe ata që Ridvani dhe të Pashoti edhe Margita cilët më kërkuan gjithashtu që ta shkruaj një libër të ri. So that became the start of the second book. Dhe kjo pastaj u bë fillimi I librit tim të dytë. I got new information from Hakif, Unë mora informacion from the history, të reja prej zotit Hakif nga për historinë dhe fakt. because these atrocities back then, they happened more or less in the same area. Sepse këto vrasje që kishin ndodhur në ato vite, kishin ndodhur përafërsisht në vende të njëjta. So that gave me the idea, okay, let's try and do another book. Dhe pastaj kjo ma dha këtë ide në rregull, provoj që ta shkruaj një libër të ri. And
I remember that in November 99, Dhe më kujtoa kjo do thot në nëntor vitit 1999, this chief prosecutor, Carla Del Ponte, Carla Del Ponte, prokuroria, she wrote the report to UN and Kofi Annan. ajo e shkroi një raport Kofi Annanit dhe Kombeve të Bashkuara About 400 mass graves. lidhur me 400 varre masive. And this map Dhe kjo was printed in June, Dhe kjo hartë 20 of June, by British force who could verify there was mass graves around the whole Kosovo. Kjo hartë do të thotë ishte printuar në 20 qershor vit 1999 nga anglesët do të thotë si të verifikonin apo vërtetonin që këto varreza masive ishin aty. And I had never heard anything about those 400 mass graves later on. Dhe unë më pastaj nuk dëgjova asnjë gjë tjetër të lidhur me këto 400 varre masive. So I said to myself, you have dealt with these dead bodies and wells. Now you can start to look into those 400 mass graves. Që unë I thash vetës time ti tashmë je marrë me këto puset edhe me këto trupat e vdekur aty, ndoshta tani mund të shikosh për këto varre masive të gjesh. Because I know a little bit about the subject. Sepse pak a shumë, unë tashmë dija diçka lidhur me këtë temë. I was not quite sure if I should do the job, because I hadn't been here for so long time and I didn't speak the language and I was dependent on translators. Nuk isha shumë I sigurt se duhesha që ta bëja këtë punë, sepse nuk isha në Kosovë për një kohë të gjatë dhe nuk e dija gjuhën shqipe, kështu që më duhej që të mbështetesha në ndihmën e përkthyesve. So I went to Archivi Kosovës and the history of the Institute of History. Dhe pastaj gjurmova në histori. There were two friends, Joseph, both of them. Janë dy Bayraktari or Osmani. Janë dy miq aty të mi që janë drejtori Osmani dhe drejtori Bayraktari. And I asked them what they thought about my idea, doing something about those 400 mass graves. Dhe unë I pyeta ata se çfarë ata mendojnë, çfarë do duhesha që të bëja lidhur me këto 400 varre masive. And I asked them, what have you done? What have Kosovo done with the case? Dhe pastaj pyeta se çfarë ka bërë Kosova lidhur me këtë çështje. Çfarë keni bërë ju? Because it was 7 years after the war. Sepse ishte tashmë 7 vite pas luftës. And they told me nothing was done. Ta kanë thënë se asgjë nuk është bërë. And for the government has not allocated resources for a job like that. Uniku apo dhe qeveria nuk kanë alokuar mjete për të bërë një punë të tillë. So they were stuck in their job, they couldn't do anything. Kështu që këta ishin të mbujuar në këtë punë pa pasur mundësi që të bëjnë diçka. So they said to me, you are an international, you can do the job, no one can stop you. Ata kanë thënë ti je ndërkombëtar, ti mund ta bësh këtë punë dhe askush nuk do të ndalojë ty. So that was the signal I needed to start up this process. Dhe kjo ishte shenja për cilën unë kisha nevojë që të bëja këtë proces. And it took 4 years Dhe ky proces zgjati 4 vite. to do this job. Që ta bëja këtë punë. And we can look at the main sources. Dhe mund të shikojmë burimet kryesore. I want to read them all, because when you look at my book,
which you can load down from the internet, you will see all the names there. Nuk kam nevojë që t'i lexoj të gjitha burimet, po nëse mund ta shkarkoni librin tim, duhet faqen dhe do I shihni edhe në shumën shqipe të gjitha emrat e burimeve. But these organizations and people were the main sources for my job. Po këto organizata dhe këta njerëz ishin burimet e mia kryesore për këtë punë që kam bërë. And they were reliable. The information I got there was reliable. Dhe këto burime do të thotë ishin mjaft sakta. No one questioned the information that they brought up. Dhe askush nuk I vante në pyetje apo ndyshim këto informacione që vinin nga këto burime. But I learned during the process that you cannot always trust one source. Po gjatë këtij procesi unë mësova një gjë që ti nuk mund t'i besosh gjithmonë vetëm një burimi. So I needed supplementary sources. Kështu që unë pata nevojë për burime shtesë. As a sort of quality control. Do të thotë si një kontroll kvaliteti. And that is the resources I checked into and controlled my first main resources, and they fit very well together. Dhe me këto burime, unë gjithashtu kontrolloja burimet njëra me tjetrën dhe ato shkonin bashkë shumë mirë, vazhdizoheshin mirë. Didn't work. Yeah. The seven first that is listed here. 7 burimet e para që janë të listuara këtu. They are related to the job I did in general. Ato janë të lidhura me punën që unë bëra. And they confirmed my findings. Dhe ato vërtetuan të gjitha të gjeturat e mia. On the ground. Të gjeturat e mia që I kisha në fushë vetë. The 8th point, there was, let's say, Hell Mountain, or there is a Serbian name there. Dhe pika e 8. It's a book written by Svetlana Djordjevic. Dhe është një libër që është shkruar nga Svetlana Djordjevic. She lived in Fush Kosovo for 5 years. Ajo jetoi në Fush Kosovë për 4 vite. 1994 to 99. Prej 1994 deri 1999. She saw terrible things. Ajo pa atje gjëra të tmerrshme. And when she came back to Serbia, Dhe kur ajo u kthye në Serbi, she wrote a book about what she experienced. ajo shkroi një libër mbi atë se çfarë kishte eksperiencuar. And the stories she told, Dhe tregimet që ajo I tregonte, they fit very well into all the other information. ato bashkëzoheshin në mënyrë shumë të mirë me gjitha informacionet e tjera që unë kisha. But there were people in Serbia that didn't like the book. Po natyrisht ka njerëz në Serbi që nuk u pëlqeu ky libër I saj. So she got death threats, and they bothered her quite a lot. Kështu që ajo mori kërcënime shumë të mëdha dhe e shqetësonin shumë. So she got asylum in Norway. Kështu që ajo mori azil në Norvegji. So she is living there for the time being. Dhe ajo tani po jeton në Norvegji. The 9th point is by Kjell Nielsen. He was a journalist in Norway that followed the procedures in the court proceedings in Hague for 3 years. Ishte një gazetar I Norvegjisë, I cili I shikoi gjitha këto raportet e gjyqeve për disa vite. And
what he wrote down of the things that came up under the court case. Do thot ai aty shkruan të gjitha këto ngjarje që vinin do thot në hap. Të gjitha dëshmitë që vinin atje. Also confirmed very much what I experienced and what all of the other people experienced, organizations. Ky libër gjithashtu konfirmonte shumë nga ajo se çfarë ne kishim shtuar të gjithë këto burime të tjera fare. So what's happened from January 1998 to June 1999 is very well documented. Do të thotë çka ka ndodhur prej vitit 1998 deri në momentin ishin të dokumentuara shumë mirë. The last point is a little bit interesting because I will come into that matter a little bit later. Kjo e fundit është pak më interesante, por do i rikthehem pak më vonë. She is a journalist, economic cases she takes up. Kjo është një grua dhe fotogazetare dhe merret me shkrime mbi ekonomi. She wrote a report about the privatization that took place in Kosovo from 1999 to 2008. Ajo shkroi një libër me privatizime që ndodhen nga viti 1999 deri 2008. And a lot of the things that took place there with that privatization was not particularly good for Kosovo. Dhe shumë gjëra që I shohim aty dhe që vërtet kanë ndodhur lidhur me privatizimin e Kosovës, nuk janë gjëra të mira për Kosovën. From there, now I will go over to tell a little bit about my experiences. Tani dua që të kthehem pak dhe t'ju tregoj pak a shumë për jetimet e mia. And things that took place Dhe gjërat që eksperiencat që unë I pata. During 15 years. Për këto 15 vite. It refers to TV interviews, to newspaper articles and books, a lot of sources. Gjithë këto do të thotë I referohen reportazheve të ndryshme, artikujve të ndryshëm, librave të ndryshëm edhe intervistave të ndryshme dhe intervjuve në TV, në televizion. There are two people I will mention specifically. Janë dy njerëz që do I përmendja në mënyrë veçantë. The first one is a Swedish journalist I pari është një gazetar suedez called Marcel Saremba. Që është Marcel Saremba. He was a Polish-Swedish journalist. Ai ishte një gazetar polak suedez. He came to Kosovo from 2006 to 2007. Ai erdhi në Kosovë në vitin 2006 dhe 2007. And he made 4 articles Dhe I shkroi 4 artikuj about what took place here in Kosovo. Mbi atë se çfarë ka ndodhur këtu në Kosovë. And he called them Colony Kosovo. Dhe ai quajti ato koloni Kosovë. The other one is that female journalist Rita Knudsen. Tjetra është kjo gazetarja Rita Knudsen. What she presented in her report about the privatizations. Dhe ajo se çfarë e prezantoi në raportin e saj lidhur me privatizimin. In my opinion, Kosovo had, and the people of Kosovo, they had a once-in-a-lifetime opportunity to create a state that was functioning and built on democratic ideals. Sipas mendimit tim, Kosova e ka pasur një mundësi veçantë që ta krijojë një shtat që është I ndërtuar mbi demokraci dhe funksional. And this is my opinion. Dhe ky është mendimi im. Unfortunately, the people of Kosovo, they failed to choose the right politicians. Fatkeqësisht njerëzit e Kosovës dështuan që të zgjatin politikanët e duhur After the war. pas luftës.
And UN, Dhe UN-i they failed to control the people they put in charge. Ata dështuan që t'i kontrollonin njerëzit që ata vetë i kishin vendosur në pushtet. Over almost 10 years. Dhe kjo ndodhi për 10 vite. I could put it in other words. Mund ta thoja këtë edhe në mënyrë tjetër. Maybe the people available as politicians Ndoshta njerëzit që ishin aty në dispozicion si politikanë atë kohë, they showed up to lack the qualities they needed to build up a new state from scratch. Ata nuk treguan kualitetet të duhura që nevojitej për ta krijuar një shtet nga fillimi. And the people of Kosovo, I think, were not mentally prepared to choose the right people. Dhe mendoj që njerëzit e Kosovës në atë kohë nuk ishin mentalisht gati që të zgjedhin njerëzit e duhur. Because they seem to fall back to old patterns. Sepse ata si duket ktheheshin në këto modelet e vjetra. And old patterns, to my opinion, from my experience and readings, that is family, clan, or area, region. Modelet të vjetra, unë kisha një referu këtyre kryqërave, familja, klanet dhe rajonet, regionin nga njerëzit vinë. So UCK and those three elements I mentioned, they were the basis for the people. They didn't know anything else. Dhe njerëzit shikonin të thotë se nga vinë apo rajonet dhe UÇK-ja dhe këto gjëra ishin si lloj bazë për zgjedhjen e njerëzve. UN, they did a job. They built the house, Kombit e Bashkuar a structure, e ndërtuan një strukturë. but they forgot to put something inside. Ata haruan që të vendosnin diçka brenda në këtë strukturë. So when you don't have anything inside the house, it can be, you never know what's coming later on. Dhe kur nuk je gjërat e nevojshme brenda një shtëpie, një strukture të shtëpisë, ti kur nuk e din se çfarë mund të vijë nga jashtë. To my opinion, UNMIK, they managed to fill in to this house undemocratic practices. Sipas mendimit tim, UNMIK-u dështoi që të vendoste praktika demokratike. So, if you will develop a state, Kështu që nëse dëshironi që ta zhvilloni një shtet, built on democratic ideas, të ndërtuar mbi idetë demokratike, like human rights, si të drejtat e njerëzit, freedoms for all, dhe liri për të gjithë, that starts with equal rights kjo fillon me drejtat e barabarta and following the laws dhe me implementim të ligjit for all. për të gjithë. But that didn't happen here. Por kjo nuk ndodhi në Kosovë. I would like to tell you a story back from 1945 in Norway. Do doja t'ju tregoj një histori të vitit 1945 në Norvegji. We had been occupied by the Nazi Germany for 5 years. Ne ishim të okupuar nga nacistët gjerman për 4 vite. After the war, Pas luftës, we had a lot of political parties. ne kishim shumë parti politike. We had a lot of people who had been fighting in the war. Kishim shumë njerëz që kishin luftuar në luftë. We had a lot of people who had been prisoners of war in Kishim Germany. shumë njerëz që kishin qenë të burgosur të luftës në Gjermani. And they all talked by themselves, we know how to build up the state. Dhe të gjithë nga ata mendonin me vetën e tyre që ne dimë se si ta ndërtojmë shtetin. But somehow
they managed to think a little bit different. Por disi arritën që të fillojnë të mendojnë pak më ndryshe. They came together Ata u bën bashkë and said, we all have positive things to contribute. dhe tha ne të gjithë kemi gjëra pozitive që të kontribuojmë. So we should use all positive ideas. Dhe duhet që t'i përdorim të gjitha këto ide pozitive. So we put aside all political fightings for the next 10 years. Dhe po I shtyjmë këto të shtyra politike pas 10 vitesh. To build up a robust state Dhe ta ndërtojmë së pari shtetin that gained the people. që në fakt është I popullit. And that worked. Dhe kjo bëri punë, kjo funksionoi. There were no political fightings. Nuk ishte luftra politike. We had a government, we had a parliament, but none of them took advantage of their positions. E kishim qeverin, e kishim bufetësin, po asnjëra prej tyre nuk shfrytzuan mundësitë e tyre. Nuk e shfrytzuan. But that didn't happen here in Kosovo. Po kjo nuk ndodhi në Kosovë. I know from what I saw Unë e di nga ajo se çfarë kam pa. that the politicians, they started to shoot each other. Unë kam pa Literally shoot each other. Unë kam pa që politikanët ishin ata që në fakt filluan që të gjuajnë në njëri tjetër. There were probably many good ideas among those politicians, but they never managed to come together in peace. Ndoshta sigurisht ka pasur mendime apo ide të mira për brenda gjithë këtyre politikanëve. Problemi ishte se ata kur nuk arritën që të bëheshin bashkë dhe që t'i vendosin këto ide në funksion. And use the unique chance they had to build up the state. Dhe ta shfrytëzonin këtë mundësinë From the beginning. që ju dha që ta ndërtonin një shtet nga fillimi. That didn't happen. Kjo nuk ndodhi. And it was not only your politicians. Dhe kjo nuk ishte vetëm politikanët e juaj. I blame UNMIK as well. Unë e gjithashtu fajsoj edhe UNMIK-un. Especially the first governor, Dhe në veçanti udhëhecin e parë, Bernard Kouchner. Bernard Kouchner. He managed to avoid all regulations. Ai arriti që t'i anashkalonte të gjitha regulacionet. All laws that UN had said we have to follow these laws. Të gjitha ligjet që UN-i kishte thënë ne duhet që t'i ndjekim këto ligje. The first Kouchner did. Gjën e parë që e bëri, He took a mobile license, telephone mobile license, ai e mori të drejtën për telefoni mobile, that should have been out for tender. që në fakt I shpërndashë që të vendosit e hapur për tender. But he took and gave it to Monaco. Ai thjesht e mori dhe a dha Monakos. And you lost a lot of money. Dhe ju humbët shumë para. There are some audit bodies in the UN. Janë disa trupa auditimi për brenda UN-it, But they doesn't seem to function properly. po në fakt ato nuk po funksionojnë ashtu siç duhet. When it comes to control the governors, Sidomos kur vjen puna që të kontrollohen guvernatorët because apo udhëheqësit. some people here in Kosovo told me that they were gods. Administratorët, dhe disa njerëzve në Kosovë kanë dëgjuar se ata I quajnë zotra. And gods are difficult to control. Dhe në fakt zotrat I ki vështirë që t'i kontrollosh. And then you had small kings
Dhe pastaj I kishit këta mbretërit e vegjël in the administration. në administrat. They also were very difficult to control. Ata gjithashtu ishin shumë vështirë që të kontrolloheshin. And that was because of another thing that Kirchner did. Dhe kjo ishte gjithashtu për shkak një gjëje tjetër që Kushneri bëri. He put up a regulation, a law, Ai e vendosi një ligj that said that no UN International or people working for UN International can be tried for court in Kosovo. Që asnjë prej personave që udhëheqin me UN-in apo që janë të punësuar në UN nuk mund që t'i nënshtrohen një ligji apo një drejtësie për brenda Kosovës. So they had immunity. Kështu që ata kishin imunitet të plotë. So they could do things without thinking about the laws. Kështu që ata mund të bënin gjëra pa menduar fare Police. Pa menduar për policinë. Nothing. Asnjë një gjë. And over 10 years, it amounted to 60,000 persons totally. Dhe për këto 10 vite ishin 60,000 njerëz që punuan për UN. That went through the system in Kosovo over 10 years. Që kalonin nëpër këtë sistem për brenda Kosovës për 10 vite. And the court, the police could do nothing. Policia dhe gjyqi nuk mund bënte asnjë gjë. If they did bad things. Edhe do thot edhe në raste kur ata bënin gjëra të këqija. So this law, in a way, was a license to steal and rob. Në fakt, ky ligj ishte një licencë për të vjedhur dhe për të marrë. And I know, both from my own experience and from what I read in newspapers and heard from television, there were many people who were stealing and robbing. Dhe unë e di nga vetë eksperienca ime, nga gjërat që unë I kam parë dhe I kam dëgjuar, dhe nga gjitha gjërat që unë I kam lexuar, se vërtet kishte njerëz që kishin marrë shumë dhe kishin vjedhur shumë. So, those who were set to implement laws and justice, they were the first to set them aside. Kështu që faktikisht ata që kishin ardhur këtu që të vendosin ligje dhe të implementonin ligjet ishin të parët ata që I shkelën këto ligje. So, under such circumstances, environment, corruption flourished. Kështu që në një ambient të tillë, në një situatë të tillë, korrupsioni thjesht bulëzon. Those 3 points I mentioned, Këto 3 pika që I përmenda më parë, they became stumbling blocks këto u bën gur pengesa. for there were honest people in the UN administration. They tried to build a just state. Kishte edhe njerëz të mirë dhe të sinqertë që punonin brenda UN-it. Dhe ata vërtet u munduan dhe provuan që ta ndërtonin një shtet të ligjor. But they were sidelined Po ata ishin të kufizuar and bypassed dhe ishin të anënshkaluar by politicians nga politikanët and bureaucrats dhe nga byråkratët, with hidden agendas. të cilët kishin agjenda të fshehta. In Norway, as I stated earlier, Në Norvegji, siç u thash më herët, then politicians cooperated ta politikanë bashkëpunuan and they managed to build a robust state for Norway. dhe ata arritën që ta krijonin një shtet, një themel të shtetit That gained the people. që ishte fitimprurës për njerëzit. But transparency was paramount. Po
transparenca ishte domosdoshme. And that didn't happen here in Kosovo. Dhe kjo nuk ndodhte në Kosovë. There was no transparency. Nuk ishte transparencë. Looking back to looking at your present situation, Duke shikuar situatën e juaj prezente, I personally see a continuation of political misfits. unë e shoh për veten time një vazhdimsi të politikave që nuk funksionojnë. And I pointed out earlier, the younger generation and you who is interested to build up Kosovo, Dhe tash edhe më herët gjeneratat e reja, gjithashtu edhe ju, që jeni gjithë interesuar që ta ndërtoni Kosovën, you have no chance. ju nuk keni tashmë më një shans. If you are willing to offer something, Nëse nuk jeni gati që të ofroni diçka. Nëse jeni gati që të ofroni diçka. you have to take charge. Duhet që të merrni pushtetin. You have to educate the people of Kosovo Duheni që ta edukoni popullin e Kosovës. that human rights and all those nice words Që gjitha ato fjalët dhe emrat e bukurësit, të drejtat e njerëzve, they need to have some sort of content, ato duhet që të kenë një përmbajtje, nuk janë vetëm fjalë. not only a word. Nuk janë vetëm një fjalë. Let's go to Bill Clinton. Shkojmë tek Bill Clintoni. Bill Clinton, he made the following statement when he visited Kosovo after the war. Bill Clintoni e tha këtë fjali kur e vizitoi Kosovën pas luftës. We won the war for you. Ne e fituam luftën për ju. No, you have to win the peace with your neighbor. Tani ju duhet që ta fitoni paqen me komshinët e juaj. And the following words I put up there, they are paramount. Dhe këto fjalë që I kanë vendosur këtu, If you want to have a just state, janë parakusht që ta keni një shtet të drejtë, një shtet me drejtësi. equal rights, it has to be equal rights. Të drejtat e barabarta duhet të jenë drejtat barabarta vërtet. Communication, you need to communicate. Komunikimi, ju duhet që të komunikoni. Sometimes communication is very difficult, Nga njëherë, komunikimi është shumë I vështirë, but that is your challenge. po kjo është sfida juaj. Negotiation Negociatat is also very difficult. është shumë vështirë të negocosh. When you negotiate, Kur ti negocon, you take and you give. ti duhet marrësh dhe duhet japësh. You just don't take. S'mundesh vetëm me marrë negociata. But in my opinion, something comes up here when the culture of Kosovo, that pride, we are Illyrian, you name it. Nga njëherë më duket që këtu në Kosovë, They are so proud. merr shumë këtë, bëhet shumë krenar, ne vim nga Ilirët dhe bëhet shumë krenar. And they are very afraid for losing face. Dhe janë shumë të friksuar që mos humbin fytyrën e tyre. But sometimes you need to lose face. Po nga njëherë duhet që të humbësh pak fytyrën. When you negotiate, Kur negocon, you need to take and give. duhet që t'japësh pak dhe të marrësh. So you have to learn the people Duhet t'i mësoni njerëz these things. këto gjëra. I never heard a politician in Kosovo talking about these things. Unë kur s'kam dëgjuar prej politikanëve në Kosovë që të flasin për këto gjëra. It's only demands, Është demands, demands, kërkesa. not giving. Jo, nuk I mësojnë që t'japin. Talk nice about your neighbor.
deserved. Foj një mirë për njerëzit, për komshinët e ju, për sërbët. So the last one, compromising, E fundit, is kompromisi. the key here. If you want to have a good state, you need to compromise. Ky është çelës. Nëse dëshironi që të arrini diçka, duhet të keni bëni kompromis. Neither you nor the Serbs can have it all. As ju as sërbët s'do të keni mundësi që ta keni gjithë. You have to compromise Duhet bëni kompromis. and find out where you can compromise best. Dhe të gjeni vendet ku mund vërtet që të bëni kompromis. Because it's not only for you. Sepse kjo nuk është vetëm për ju. You have children, Edhe ju keni fëmijë, you have ju grandchildren. keni mbesa dhe nipër. What do you want for them? Çfarë dëshironi për ta? At last, I will take up an issue that I feel very strongly for. Së fundi, do të flas vetëm edhe për një gjë që ndjej shumë fort. It's a matter of most importance. Është një çështje me shumë relevancë. I would like you to focus for a moment on the female victims of the war, Do doja që të fokusoheni për një moment the raped women, për viktimat e femrave gjatë luftës, do të thotë gratë e dënuara dhe vajzat e dënuara, who I know have suffered since the war. të cilat unë i di se sa shumë kanë vuajtur pas luftës. And they have an obvious right to a pension. Dhe ato e kanë një drejtë pashmangshme për një pension. So they and their families can live a decent life. Në mënyrë që ato dhe familjet e tyre të jetojnë një jetë normale, dinjitatshme. But Kosovo have abandoned Por Kosova i ka lënë anash. the woman that stayed back. I ka lënë anash, e ka lënë anash femra. They stayed back in the houses, Ato kanë qëndru vetëm në shtëpitë e tyre, looking after the kids, duke u kujdesur për fëmijët e tyre, making food, duke bërë ushqim për ta, doing the clothes. duke u pastruar rrobat e tyre. Many of them were misused Shumë prej tyre janë keq and victims, dhe janë viktima, but you abandoned them. por ju I keni lënë ato. And it's a shame Dhe kjo është për tu, and a disgrace. dhe është një gjë e keqe, është thyrje. So, to my opinion, Kështu që sipas mendimit tim, this is a matter of honor for Kosovo kjo është një gjë që I takon nderit Kosovës. to fulfill. Që është për hir të nderit Kosovës duhet që të plotësohet. Your government Qeveria juaj and parliament seems so easily accepting the outrage which must fall on themselves. me shumë lehtësisht I kanë pranuar të gjitha ato bara që nuk duan që t'i marrin mbi vete. Prime Minister and President of the state, or now the caretaker of state administration, Kryeministri gjithashtu të presidentja e Kosovës give these women and families duhet që t'u japin këtyre grave dhe familjeve të tyre. know the means they need to survive. Duhet kuptohet nevoja për të mbijetuar. Do not hide behind bureaucratic excuses. Mos u fshihni pas arsyetimeve byrokratike. Thank you very much for your